12 orë negociata kok më kok, por Ohri mbeti qyteti i marrëveshjes. Kosova dhe Serbia arritën kompromisin për zbatimin e planit të Bashkimit Evropian, por palët nuk nënshkruan. Pak para mesnate ishte shefi diplomacisë së Bashkimit Evropian Josep Borrell, që në një konferencë për media deklaroi se Kurti e Vučić ran dakord për zbatimin e aneksit të planit evropian me të gjitha propozimet për shire dhe nenin 5 të marrëveshjes, që flet për asociacionin e komunave serbe. Ne kemi diskutuar 12 orë dhe kam kënaqësinë të njoftoj se më në fund kemi marrëveshje se si duhet zbatuar. Pra, mund njoftoj se Kosova dhe Serbia kanë arritur marrëveshje për aneksin e zbatimit të marrëveshjes rreth rrugës së normalizimit të marrëdhënieve midis tyre. Ajo çfarë palët kanë pranuar nënkupton marrëveshjen dhe zbatimin e saj përmes aneksit, që do të bëhet pjesë përbërëse e rrugës së tyre drejt Bashkimit Evropian. Nuk mund të mungonte edhe bekimi amerikan për këtë marrëveshje. Zëvendës ndihmës sekretari amerikan Escobar, i cili ishte i pranishëm në Ohër, deklaroi se është marrëveshje e vështirë, por e domosdoshme për të pasur marrëdhënie paqësore dhe afatgjata. Kjo marrëveshje jo vetëm që hap derën për integrimin evropian, por edhe për paqen rajonale. Është moment vizionar. Do të bëjmë gjithçka që kjo marrëveshje të zbatohet. Entuziast pas negociatave, Kurti deklaroi se marrëveshja është njohje e Kosovës nga Serbia, ndërsa akuzoi Vučićin se ishte ai që refuzoi të nënshkruaj. Nuk mungoi edhe një koment për nenin 5. Nuk është vetë qeverisja aty, është vetë menaxhim. Ajo çfarë ka ndodhur është njohja de facto. Me 27 shkurt dhe tash me aneksin e zbatimit të si do të mund ta lezoni vetë. Unë e theksova që pajtimi publik është arritur, mirë po pala tjetër po ikë në shkrimit. I takon Bashkimit Evropian që të gjej mekanizmin për ta bërë statusin e kësaj marrëveshje ligjërisht dhe ndërkombëtarisht obligueshme. Nga ana tjetër, presidenti serb Aleksandar Vučić pranoi se nuk ka firmosur asnjë marrëveshje. Unë nuk kam nënshkruar asgjë, ka një lloj marrëveshje, jam i kënaqur, por ka disa pika për të cilat do duhet të diskutojmë. Prioritet mbetet formimi i asociacionit. Po, pala shqiptare insistoi për nënshkrimin e marrëveshjes. Menjëherë pas përfundimit të takimit, Bashkimi Evropian publikoi zyrtarisht edhe aneksin e marrëveshjes, dhe nëse Kosova apo Serbia shkelin ndonjë prej pikave, atëherë mund t'i kushtojnë rrugëtimin e tyre evropian, por kur nuk ka një firmë zyrtare për paktin, mbetet të shihet se si do t'implementohet kjo marrëveshje.